Po ça jo, më thanë këta të gjithë. Na. Ndryshoj muhabetin atë tani. Unë çfarë, po do të vi muhabet apo jo, po do më iksh, po do të dëgjosh muzikë. Denis. Po unë dëgjoj muzikë po. Se dim dhe ne, kemi dhe ne muzikë. Kemi vetëm ti muzikë. Re? Close your mouth. Ue? Hajde, hajde ku je tere, hajde këtu. Po këtu jam, po ku të vete më? A ta në shapidhin të më ta përgjojnë. Ora çela. La katër shtatat pasha. Guys, we kissed. O profesor. Ora ça kjo se s'po të them gjë, va, s'po të gazmoj. O profesor. We kissed. Thirre pak profesorin, këtu kam një muhabet me. Se jemi në njohje e sipër, prandaj. Me kë va? Me Me këtë piçin. Po le mos e ofendo, por se në dal keq unë pastaj ri. Ja, ja, fal. Thirre profesorin. Ri ti e familja çdo tip. Në moj. O profesor. Për tu, për tu. La profesori, la intriga vlla, hajde këtu, ke intrig. Ke intrigë të parakohshme vlla. La Klevisi, la intriga, la Bidoni, la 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 la. O profesor, djali që ke këtu, vure një bast mbrëm. Po dhe dakord. Tani tre Luana që kishe për të dhënë, të paktën hajde gjuaj një. Ore dëgjo një sekond. I lëm pak se po diskutojmë. Kush shave? Po kozak. I lëm pak se janë në Kozi. Ore pse më shave ti më? Kush shave më shok po ik se ke ngatërru adres. O kozak. Janë në njohje e sipër djali me gocën, kështu që unë prandaj i kisha lënë në qetësi. Kush është në njohje e sipër? Klevisi me këtë vajzën. He kissed me. Klevisi në njohje. Klevisi dhe kjo vajza po njihen me Po, njëri e tjetrin. di, e di goca, e di goca që unë jam shok me profën dhe babalën, o vlla për zotin. O vlla, mund të qofsh me jetë, o vlla, po s'ka shajt kush e shoku, veç Po po ta thot truni kështu menja jote vlla. Është një Remi 007, a e njef? E ça thot? Më ke shajt kot, s'di ta kem shajt ndonjëherë. Do famë ai, është djalë i mirë kështu po do famë vdes. Aha. Pardje me keben, po jo e bishë ç'pun kam unë me të shajt ty, o vlla, interesim o vlla. Nuk shaj, o vlla. Dihet se vetëm unë vetëm unë nuk shaj, vetëm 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 po më ke shajt familjen, mune me të sha. Edhe ashtu prap fusi bllok. Na kupton, nuk jam çun që shaj njerëz o vllai. Po se Familjen familjen nuk ta shan dot ai, s'ka se si ta shaj. Jo, jo, vetëm po më shajti familjen e shaj, se kështu me më thënë kara, pilli. Ishte një sekondë valla se kam një muhabet me këtë, po një sekondë kam. Po ça u bë me këtë, valla, do ta, o ti. Po e një sekondë valla se kam. E kam muhabet serioz o kozak, e kam po serioz. Po hape lojën, unë me profesorin, ky me këtë. Po ça loja është se jemi për lojë ose po po flas me këtë. S'lidhe ka, valla, hape lojën kështu për kot, valla, të jemi këtu. Po di një sekondë valla. Po hape më lojën, o çela. Ue. Po jam po flas me tjetër nga muhabet valla. Okej, vazhdo. Pyete gocën, do futur lenci thuaj apo jo? Ai ka i nga fa.